Djali mirë, a bën më të veti çka bre? Po, po, fol. A di ku e ka shpinë Maksuti? Maksuti? Po. Po, more. Që që kne ka erdhe të poshtë duh më ngjit për pjet. Po. Edhe që aty e sheh një bander është i domë për gjysë. Edhe që aty e kthehesh në djathtë vazhdon drejt, te e sheh një djalë tu shit cigare, është i vogël. I madh me trup po me vjet i vogël, edhe që aty vazhdon edhe pak drejt. Qa po thët, qa po thët? Po, po. Shtu mo? Maksuti po thët ku e ka shpinë. Po more, shko të poshtë i këni, të prroni. Be të prroni ajo më tha. Jo, jo, jo me im prru, jo me im prru. Shko që këne, po prroni është ma poshtë. Jo, jo. Jo, jo, jo. Ka dal, E. se poshtë, kë po menon për tjetër kënd, qiknej, qiknej, është për Ja, pjetë. s'po menaj për të tërkan se unë budallë jam. Ngam ti mua, se ky s'di kur gjë. Ku na marr për ti s'di kur gjë? Ti më s'di kur gjë, po ja si të më çotë. Kush nuk di kur gjë? Nuk e ky të rran. Ngam. Ej, ik, ik atje. Kush më bëj? Ik be. Kush më? Kush më bëj? Unë si qa? Ej, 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 sham, sham, pa shumë se myta. Ej, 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 djem. Nalnu bre se shqiptari jena me i rronë vesh. Nalnu! Ti be mire ko? Shqiptari jena kë. Po shqiptar be burr po len. Me që është dhe na, shqiptar ka ka. O, ku me t'kiri? O, me ta pa kerr. Që dhe kjerë marrë shej ka thu? More me qa me shku në shpi tash. Qa me kërë kja? Po me kerr, more me kerr, po me qa me shku tash Për ti. të qëta autobusi Gjorgjë vjen shkon dëgrit e poshtë. Po lele more zoti ju vraft juve more qa më bot, more po e ikni, more se isin shpellsh tash.